edhe pse fillim jave, kjo e hën ka shënuar një tjetër fluks të lartë qytetarësh që mjetesh nga Kosova drejt Shqipërisë. Për gjatë gjithë rrugës së kombit, nga Morinje në Kukës, u vun re kolona mjetesh. Në segmentin prej 3 kilometrash të rrugës së kombit, nga mbigalimi Gosilit deri në urën Bidrin, fluksi i lartë i mjeteve krijoi kolona e rradh pritjeje për shkak të ngushtimit rrugës nga 4 në 2 korsi dhe mosvonja në funksion e urës së re Bidrin. Policia rrugore dhe patrulla autostradave ishte pranishme për të drejtuar trafikun në kryqëzimin e urës ekzistuese. Flukset të tilla mjetesh për gjatë muajit gusht tashmë janë të pranishme jo vetëm gjatë fundjavës, por edhe ditëve të zakonshme. Qytetarët e Kosovës po shfrytëzojnë me sa duket periudhën e mbetur të gushtit për të pushuar në Bregdet, ndërsa pjesë e këtij fluksi të lartë janë edhe migrantë shumë që kanë ardhur nga Kosova për të kaluar pushimet, por një pjesë e tyre kthehen pas pushimeve në qytetet e shtetit ku jetojnë e punojnë. Sipas informacioneve të marra nga drejtoria e policisë kufitare dhe migracionit të Kukësit, vetëm gjatë ditës së shtunë në pikën kufitare të Murinit janë përpunuar në hyrje të territorit të Shqipërisë 33.459 shtetës dhe 10.256 mjete. Në dalje nga Shqipëria drejt Kosovës janë përpunuar 29.864 shtetës dhe 8.412 mjete. Ndërsa ditën e diel deri në orën 8 të mëngjesit të së hënës janë përpunuar 28.412 shtetës dhe 9.146 automjete. Në dalje drejt Kosovës 22.534 shtetës dhe 7.616 automjete. Siç është bërë e ditur tashmë, policia kufitare operon me procedurën e kalimit të kufirit pa kontrole për të gjitha mjetet me targa të Shqipërisë e Kosovës, ndërsa mjetet me targa të huaja i nështrohen kontrollit, gjë që her pas here krijon edhe kolona mjetesh e vonesa në Murin, pavarësisht se ka kursi të dedikuara për këtë kategori mjetesh.